Tarentan in Kosovë, Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës, Bajram Recepi, ishte sot për vizitë në Maqedoni, ku bisedoi me homologën e tij dhe autoritetet maqedonase të rendit në lidhje me incidentet e fundit në zonën kufitare mes të dy vendeve. Zoti Recepi tha se Kosova nuk duhet parë si vend i trafikut të armëve dhe dhunës. Drejtuesit e dyja ministrive të vendeve fqinje janë dakord se duhet të shtohet bashkëpunimi dhe shkëmbimi i informatave në fushën e sigurisë. Nga Shkupi njofton korespondentin Isak Ramadani. Ministria Maqedonase e Punëve të Brendshme, Gordana Jankulovska, e ka njoftuar kolegun e saj Bajram Recepi për zhvillimet e fundit që ndërlidhen me incidentet në afërsi të kufirit me Kosovën. Zyrtarët Maqedonasë ja kanë dorëzuar kolegëve nga Kosova një listë me emrat e personave për të cilët thonë se janë kryers të veprave të rënda kriminale dhe për të cilët ka dyshime se e kanë kaluar kufirin e Kosovës dhe se ndodhen atje, si dhe për personat me të cilët kanë kontakte në Kosovë dhe vendndodhjen e mundshme të tyre. Zyrtarët e dy ministrive kanë diskutuar për nevojën e bashkënditjes së veprimeve të kësaj natyre. Duke folur për incidentet e Radushës dhe Blacës, ministri Bajram Recepi tha se kufiri nuk mund të mbyllet hermetikisht dhe asgjë duhet të ndodhë kështu. Në zona malore, tha ai, lëvizja mund të bëhet e pa kontrolluar. Dhe që t'jemi më të suksesshëm u pajtu me ministreshën se duhet t'jetë një informimi ndërsia të dhe mëj mirë se deri tani dhe një informimi ndërsia do të nëndimoj që këtë lëvizje të lirë të grupeve kriminele ose traficeve të ndryshme me armë tjerë të rrisim efikasitetin në të dyonë. Institucionet e Kosovës janë shumë të përkushtuara për rritjen e sigurisë për sundimin e rendit dhe ligjit, shtoi ministri Recepi. Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës, Bajram Recepi, vlerëson se tensionimi ose incidentet në njërin shtet në mënyrë indirekte reflektojnë dhe në shtetin tjetër. Ai tha se Ministria e Rendit e Kosovës nuk ka pasur njoftimet shumëta në lidhje me veprimet e grupeve të armatosura apo kontrabandimin në shtetin fqi. Ai tha se Maqedonia nuk duhet ta shikojë Kosovën si një vend prej nga eksportohen armë ilegale dhe dhunë, por përkundrazi shkëmbimi i duhur i informatave në nënvizoi ministri Recepi mundëson pengimin e këtyre veprimeve. Që të kemi sa më tepër vendkalime legale të lëvizjes lirë, po të bëjmë barriere pakalueshme për aktivitete kriminale. Prandaj nuk duhet të shqetësohet se në Kosovë ju bëhet një mikpritje grupe kriminale. Përkundrazi, por ata e kanë rjetën e vetë, jo vetëm qytetarët e Maqedonisë me Kosovë dhe me Serbisë, Mali, Xhi dhe janë mjaft të sofistikuar. Zoti Recepi theksoi se rjeti i kontrabandimit të armëve është i gjerë dhe vepron në shtetet e rajonit përfshi dhe Maqedoninë ku ka armë ilegale. Analizira i ki kosovstavot në grupata i analizira i ki gonivno të dosje. Ministria Maqedonase e Punëve të Brendshme, Gordana Jankulovska, tha se duke analizuar të dhënat dhe dosjet e 4 viktimave të incidentit fundit, ka rezultuar se ata i përkisnin një grupi me motive kriminale dhe që kërkoheshin për kryerjen e veprave të rënda kriminale në Maqedoni dhe në Kosovë. Ajo dat kuptohej se incidentet e këtij lloji krijojnë tendosje dhe shqetësim tek popullata dhe se ato nuk duhet të nënçmohen, por se këto grupe sipas saj nuk paraqesin rrezik për destabilizim të një shkalle më të lartë as të Maqedonisë e as të rajonit më gjerë. 3 nga 4 personat e vrarë ishin shtetas të Maqedonisë nga fshatrat Gërçec, Merov dhe Hasanbek të rrethinave të Shkupit e Tetovës, ndërsa për të katërtin thuhet se ishte shtetas i Kosovës. Nga ana tjetër, analistë dhe ekspertë të çështjeve të sigurisë mendojnë se rrjedhimisht mund të ketë hakmarrje nga ana e grupeve të armatosura, ndërsa gjendjen e krahasojnë me fillimin e konfliktit të vitit 2001. Për Zërin e Amerikës,